Një ngjarje e rëndë është regjistruar në Durrës pas ditën e sotme. Burime para dy CNN bëjnë me dije se nën komisari i policisë së Durrësit Arben Pjeçi i ka dhënë fund jetës duke përdorur armën e shërbimit. Ngjarja ka ndodhur në ambientet e komisariatit të policisë së Durrësit. Pjeçi prej disa ditësh ishte në gjendje të rënduar psikologjike, gjendje kjo e ndikuar nga një vendim për pezullimin e tij nga detyra për një afat të shkurtër kohor. E lidhur me vetvrasjen brenda ambienteve të komisariatit ka reaguar dhe policia e Durrësit, ajo bën me dije se trupi pajet i Pjeçit është gjetur në zyrën e tij të punës, e cila është dashur të hapet me forcë, pasi ishte kyçur nga brenda para se të ndërmerrte aktin ekstrem.